shumica e pacientëve shqiptar në spitalet e rilindura. Edi Rama me siguri e ka harruar statusin e vitit 2012, por jo sloganin Fajin e ka Saliu, poshtë të cilit mundohet të fsheh pa aftësinë dhe pa përgjegjshmërin prej dy dekadash që ai qëndron në pushtet. Ky slogan i rrejshëm dhe patologjik nuk i fsheh dot ama metastazat e së keqes që qeveria e tij ka përhapur në të gjithë Shqipërinë. Skandali i onkologjikut është dëshmi e kësaj burse të vdekjes, ku fitimet kanë rëndësi, pasurimi i ministrave, drejtorve dhe patronazhistëve ka rëndësi, e as pak shëndeti dhe ardhmja e shqiptarëve. Edi Rama, megjithatë, nuk ndalet në propagandimin e së keqes. Ishte vetë kryeministri që në vitin 2020 e paraqiste si sukses blerjen e aparaturës së kobaltit që nuk u vu në punë kurrë, siç e shihni edhe në status këtu mbrapa. Jo vetëm kaq, por që helmoi me rreze radioaktive kush e di se sa pacient dhe punonjës spitalor. Ky është Edi Rama i vërtet. Ai erdhi me premtimin e shëndetësisë falas dhe i shndroi spitalet e Shqipërisë në treg të zi të vdekjes, ku jeta e shqiptarit trajtohet si rezultat në skedinat e futbollit. Kundër kësaj mënyre që quhet rilindje, me në krye Edi Ramën, le të bashkohemi në betejë kundër këtij sistemi të kalbur që ka kapluar vendin tonë në protestën kombëtare më 11 korrik në orën 20. Faleminderit. Ndoqëm zëdhënëse në Partisë Demokratike, zonjën Floriana Garo, në këtë denoncim për situatë.